Fusheta me lule dhe frekuentimi i dyqaneve të dhuratave ka qenë sot trendi i ditës, megjithse një festë shumë pritur nga të dashuruarit, duket se vizita e sekretarit amerikan John Kerry e zbeu pak festën e Shën Valentinit. Vetë shitësit e luleve pranojnë për mikrofonin e Report TV se këtë vit kërkesa për lule ka qenë më e pagët, ndërsa lulja më e preferuar mbetet trëndafili i kuq. De lule që kërkohen më shumë sot janë trëndafilat, normalisht trëndafilat e kuq të bardhë, shumë edhe me ngjyra roz apo blu, varet nga gustot edhe nga shijet e personit i cili merr trëndafila. Me thon drejtën ka një rënje në krahasim me vitet e tjera, nuk e di është për shkak të ekonomisë apo ma merr mendja ky duhet të jetë shkaku se s'ka arsye tjetër, domethën, por që ka një rënje, me thon vërtetën. Por ndërkohë nga një vëzhgim në disa dyqane lulësh në kryeqytet, rezulton se çmimet janë relativisht të kripura duke patur parasysh krahasimin me ditët e zakonshme. Me sa duket, vetë tregtarët e luleve kanë vendosur që të rrisin çmimet në këtë ditë, duke qenë se lulet dhe kompozimet e ndryshme të tyre konsiderohen si dhuratat perfekte të kësaj dite. Megjithatë, për këtë që ka zgjedhur të dhurojë sot një buqet me lule, përpos faktit që çmimi ka rënduar në xhepat e tyre, një gjë është e sigurt, partnerët i kanë bërë të lumtur.